Ndryshe nga marrëveshjet e mëparshme të anëpushimit, që nuk zgjatën shumë për shkak të shkeleve të Izraelit ose që nuk u materializuan kurrë, kjo marrëveshje është produkti një përpjekje ndërkombëtare të udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara dhe të mbështetur nga jo më pak se 8 vende arabe dhe muslimane. Një koalicion ndërkombëtar i tillë duke se përbën një garanci të fortë që sapo të nënshkruhet marrëveshja, ajo do të respektohet. Pjesëmarrja të dy të dërguarve të Trumpit dhe e dy zyrtarëve shumë të lartë nga Katari dhe Turqia e konfirmoi këtë, shkruan akademiku palestinezo-britanik Azam Tamimi. Padyshim, marrëveshja nuk ishte e lehtë për t'u përpiluar. U deshën disa ditë e net me diskutime të rrepta që u zhvilluan rreth planit 20 pikësh të Trumpit, i cili besohet të jetë një version i manipuluar i planit, që ai paraqiti fillimisht para udhëheqësve arab dhe musliman gjatë asamblesë së përgjithshme të OKB-s në New York. Pavarësisht manipulimeve dhe ndryshimeve të futura nga kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu për ta kthyer këtë marrëveshje në një kapitullim të detyruar për Hamasin, lëvizja palestineze ishte shumë e kujdesshme të mos jepte një përgjigje po ose jo. Ata u përgjigjen me një deklaratë të hartuar me kujdes, duke shprehur gatishmërinë për të qenë pozitiv dhe për t'u përfshirë në negociata, shkruan Tamimi. Lufta do të ndalet dhe izraelitët do të tërhiqen gradualisht nga Gaza për të hapur rrugën për një shkëmbim robërish. Kuptohet që rindërtimi dhe qeverisja do të vinë në një fazë të mëvonshme. Megjithatë, gjëja më konkrete në lidhje me këtë marrëveshje është dështimi i planit të Netanyahut për të shkatruar rezistencën dhe për të zbrazur Gazën nga popullsia e saj. Marrëveshja është gjithashtu një goditje për të ashtu quajturën fraksion të sionizmit fetar, i cili ka udhëhequr gjenocidin në Gaza. Për më tepër, 2 vjet gjenocidi kanë zhveshur Izraelin para syve të gjithë botës, më shumë se kur më parë, bota njeh sionizmin për atë që është një projekt kolonial vendbanimesh me bazë supremaciste. Udhëheqësit më të lartë izraelit, përfshirë Netanyahun, janë të akuzuar për krime lufte në gjykatat më të larta ndërkombëtare. Kjo është diçka që nuk do të harrohet apo injorohet për breza me radhë. Fakti që është arritur një marrëveshje anëpushimi nuk nënkupton në asnjë mënyrë se krimet e luftës izraelite do të harrohen apo falen, shkruan Tamimi. Sipas tij, duhet kujtuar se Hamasi gjithmonë ka kërkuar një marrëveshje anëpushimi. Ishte Netanyahu dhe koalicioni i tij ekstremist qeverisës që sabotuan të gjitha përpjekjet e mëparshme për arritjen e një marrëveshjeje. Ata madje u tërhoqën nga marrëveshjet që ishin arritur mes palëve. Palestinezët nuk e kanë fituar ende lirinë, për cilën kanë luftuar për më shumë se 100 vjet, shkruan Tamimi. Prandaj, lufta për liri do të vazhdojë pashmangshëm. Jo vetëm kaq, për sa kohë që okupimi izraelit vazhdon, tensionet në gjithë rajonin do të qëndrojnë dhe raunde të tjera përplasjes ka shumë gjasa të shpërthejnë në të ardhmen, vlerëson ai. Kjo është arsyeja pse paqja e qëndrueshme që ka premtuar Trumpi do të mbetet e paarritshme pa një përfundim të plotë të okupimit sionist të Palestinës. Si mund të ketë paqe kur populli i Gazës mbahet në rrethim në një burg të hapur dhe populli i bregut perëndimor të pushtuar është prej kolonëve hebrejnë që i uzurpojnë tokat, u djegin ullinjt dhe u shkatrojnë jetën ditë e natë, pyet Tamimi. Formula e Hamasit për paqe të qëndrueshme fillon me një anëpushim afatgjat, ose ajo që quhet hudna. Hudna njihet në jurisprudencën islame si një marrëveshje legjitime dhe detyruese që ka për qëllim ndalimin e luftimeve me armikun për një periudhë të caktuar kohe. Ajo mund të jetë e shkurtër ose e gjatë në varësi të nevojave dhe interesave të ndërsjella. Kushtet e hudnës, siç i diskuton akademiku Tamimi në librin e tij titulluar Hamasi, kapitull të pashkruar, janë të thjeshta dhe të qarta. Një tërheqje e plotë izraelite nga të gjitha territoret e pushtuara gjatë luftës së qershorit 1967, largimi i gjithë kolonëve nga ato territore dhe lirimi i gjithë të burgosurve palestinez të mbajtur në burgjet izraelite. Çdo gjë më pak se hudna do të thotë se Izraeli nuk është serioz për një paqe qëndrueshme. Është koha që udhëheqësit e SBA-s dhe të BE-s ta marrin më seriozisht lëvizjen palestineze të rezistencës dhe madje të shqyrtojnë ofertën e saj për një anëpushim afatgjat. Pas dështimit të marrëveshjeve të Oslos dhe shuarjes së çdo mundësie për zgjidhjen me 2 shtete, hudna mund të mbetet ende plani vetëm i realizueshëm për paqe, shkruan Tamimi. Se përket Hamasit, për shumë palestinez, kjo organizat nuk është thjesht një ushtri, ajo është një ide, një kulturë dhe një fenomen. Ushtarakisht, lëvizja është dobësuar nga 2 vjet luftë, por nuk është shkatruar.
Megjithatë, si ide, rezistenca ndaj okupimit dhe kriminalitetit izraelit është më gjallë se kurrë, pavarësisht nëse quhet Hamas apo ndryshe, shkruan Tamimi. Ajo ide është sot më e fortë se kurrë. Siç kemi parë gjatë 2 viteve të fundit, që nga 7 tetori 2023, shumë palestinezë, veçanërisht në Gaza, besojnë se Hamasi mbetet përfaqësuesi vërtet i luftës së popullit palestinez për liri. Sipas sondazheve të fundit, pavarësisht gjithë dhimbjes dhe vuajtjes që kanë përjetuar banorët e Gazës, lëvizja palestineze vazhdon të jetë zgjedhja e parë e popullit. Kjo nuk duhet të habis, duke ditur se shumica e banorëve të Gazës janë pasardhës të palestinezëve që u detyruan të largohen nga fshatra dhe qytetet e tyre në vitin 1948, kur bandat armatosura sioniste kryen masakra në vende të ndryshme për të dëbuar popullsinë vendase. Populli i Gazës, së bashku me lëvizjet e rezistencës, ka dëshmuar se asnjë forcë brutale, asnjë masakër, asnjë gjenocid dhe asnjë kërcënim për spastrime demografike nuk do ta pengojë popullin palestinez të këmbgul në të drejtën e tij për t'i rezistuar okupimit dhe për t'u kthyer në adheun e tij, në ato toka që sionistët, me ndihmën e shteteve perëndimore imperialiste, detyruan prindërit dhe gjyshurit e tyre t'i lënë më shumë se 78 vjet më parë, shkruan mëtej në analizën e tij akademiku palestinez Azam Tamimi.